Rikthimi I Karatitos në Big Brother është parë në audiencë sikur ajo po sillet këtë herë më arrogante. Këtë koment që është lexuar në rrjetet sociale ndaj Kiarës e përdori mbrëmjen e të martës edhe opinionistja Jacqueline Lekatari e cila argumentoi se Kiara ka vërtetuar këtë ditë se Kiara I merr vendimet në bazë të audiencës, pëlqimeve, në bazë të asaj që është moralisht e pranueshme. Me ironi ka qenë edhe deklarata e Arbër Hajdarit, I cili tha se Fama të ktheka gërrhimën me klarinetë të BKM. Pyske më as çfarë ngjyre kanë bluzat e partnerit, as një lloj problemi madje tani ai ka gjithmonë të drejtë për çdo gjë. Arbër Hajdari, unë nuk jam në zemrën e saj, e kam parë ditën që erdhi këtu në studio, ku nuk takoi asnjë nga ish banorët dhe ku iku në dhënje të puthme me kështu ironike. Unë e kuptoj që Fama është e vështirë të administrohet kur të lakohet emri, por që Fama të ktheka gërrhimën në klarinetë, Fama e këtyre njerëzve ku akuzon Bledin që do vëmendje ndërkohë që është personi kryer. E sor nga ky muhabet që do vëmendje, Fama të bëka mos pyske më as çfarë ngjyre kanë bluzat e partnerit, asnjë lloj problemi madje tani ai ka gjithmonë të drejtë për çdo gjë dhe më vjen keq sepse po shoh dy Kiara. Kur kam parë videot për mbledhjet nuk e besoja që kemi të bëjmë me këtë Kiarë dhe këto deklarata. Unë kam hallë se do filloj tani Luizi do thotë dua hapsirën time se këto ditë është komplet njëri tjetër. Jacqueline Lekatari, dëgjova Kiarën që tha unë tani kam besim vetëm të vetja dhe të lutë. Izi por nuk e mendoj fare kështu se nëse ajo do kishte pasur besim të vetja, ajo nuk do ishte penduar për vendimet që ka marrë herën e parë në Big Brother, kur hyri që I hodhi të gjitha poshtë. Aroganca dhe fodulluku që ajo tregoi këto ditë, për mua, na japin përgjigje gjithë pikë pyetjeve që ne kemi renditur këtu emision pas emisioni për vërtetësinë e saj, në dashuri, si lojtre, për aftësinë e saj si lojtare dhe strategjitë e saj. Kiara ka vërtetuar këto ditë se Kiara I merr vendimet në bazë të audiencës, pëlqimeve, në bazë të asaj që është moralisht e pranueshme, moralisht e vlefshme.